Shqipëria prej ditësh është përfshirë nga një situatë e rënduar klimatike, me rreshje të pandërprera shiu që kanë shkaktuar përmbytje masive, izolim të zonave të tëra dhe dëme të mëdha në banesa, blegtori dhe tokat bujqësore. Më dramatike paraqitet gjendja në jug të vendit, ku argjinatura mbrojtëse e lumit të Bistricës është qarë gjatë natës, duke përmbytur fshatrat Çuk, Konispol, Shalës dhe zona të tjera përreth. Në Çuk janë raportuar dëme katastrofike në blegtori, ku më shumë se 500 krerë bakti janë mbytur, ndërsa stalla dhe pronat të tëra janë shkatëruar. Ministri i Mbrojtjes, kryetari i Bashkisë Sarandë dhe strukturët e emergjencave kanë zbritur në terren, ku vijon puna për mbylljen urgjente të argjinaturës dhe stabilizimin e situatës. Në Sarandë janë evakuuar 25 familje, të cilat po strehojnë përkohësisht në çadra, ndërsa të tjerëve u është dërguar ndihmë në ushqime dhe mbështetje logjistike. Ndikimi i motit të keq është i ndjeshëm edhe në veriun e vendit. Në Shkodër rreshtet kanë qenë të dendura, por situata konsiderohet nën kontroll, ndërsa në Vaun e Dejes dhe Fusharrës ka pasur rrëshqitje dherash dhe ndërprerje të energjisë elektrike. Në Lezhë mbi 220 hektar tokë janë në ujë. Megjithatë, hidrovorët po punojnë me kapacitet të plotë dhe ekipet e emergjencave janë në terren, duke shpëtuar banorë dhe duke punuar për ngritjen e argjinaturave mbrojtëse. Situatë kritike raportohet edhe në zonën e Maliqit dhe Pogradecit, ku qindra banorë kanë mbetur të izoluar për shkak të dëmtimit të rrugëve rurale. Në disa fshatra banorët janë detyruar të hapin rrugët vetë për të shmangur situata emergjente, ndërsa rrëzimi i dherave dhe dëmtimi i urave ka ndërprerë qarkullimin motorik dhe furnizimet. Edhe qarku Korç po përballet me prurje të larta nga lumenjt Devoll dhe Dunavec, ndërsa në Sovjan janë evakuuar 15 familje. Autoritetet raportuan sot edhe viktimen e parë të motit të keq. Një 76 vjeçare nga Progrri ka humbur jetën një ditë më parë dhe e gjetur sot pa shenja jete, pasi vuante nga demenca. Në Vlorë, niveli i vjosës mbetet në kuota të rrezikshme, ndërsa hidrovorët dhe forcat e armatosura po punojnë në terren për normalizimin e situatës. Për të përballur prurjet e mëdha në digën e Moglicës, është hapur porta e parë e emergjencës, ndërsa autoritetet paralajmërojnë vazhdimin e lëvizjeve të ujit në zonat përreth. Pavarësisht se në disa zona niveli i ujit ka nisur të bjerë, dëmet janë të mëdha dhe situata mbetet e kujdesshme. Strukturat vendore, emergjenca civile, forcat e armatosura dhe OSHE janë në terren 24 orë pa ndërprerje, duke punuar për stabilizimin e infrastrukturës, kthimin e energjisë, hapjen e rrugëve dhe mbrojtjen e banorëve.